kuptim e kam eden që Albin Kurti mund të fitojë zgjedhjet, por në një situatë kur shteti ka nevojë për njohje ndërkombëtare, ka nevojë për konsolidim ndërkombëtar, zgjedhjet janë gjëja e fundit. Pra duhet kishte zgjedhjet ishin gjëja e dytë. Mbaj mend kur erdhën në pushtet, tha asociacioni tha është gjëja e fundit ose gjëja 7-8, tha që unë mendoj, tha gjë që nuk është normale në këtë rast. Sepse gjëja kryesore ose objektivi kryesor që ka Kosova në politikën e jashtme është arritje një marrëveshje përfundimtare me Serbinë. Pra duhet gjej mënyrën se si mund ta bëj këtë gjë. Dhe nuk po shoh që nga Serbia sigurisht nuk ka asnjë shenjë që mund të arritë një marrëveshje të tillë, por Kosova duhet bëj pjesë në saj. Dhe kjo është ajo që ka munguar nga Kurti që ja kanë vënë shpesh në duke që as pjesën e vet nuk po e bën. Dhe që të bëj pjesën e vet duhet të ketë një lloj marrëdhënie më jo kaq konfliktuale the me aleatët. Nuk ka logjik të bësh luftë me aleatët në politikën e jashtme, aq më tepër të një vendi si Kosova që duhet ta themi është çliruar dhe është bërë shtet nga Shtetet e Bashkuara dhe nga NATO dhe sot çelësi i sigurisë së Kosovës janë ata ushtarët e KFOR-it që gjenden aty në territor. Dhe nëse nesër le të themi ndodh ajo që është e pamagjinueshme dhe largo po të thuash në ushtarët Kosova do të jetë pa mbrojtur. Pra nuk pra kjo është gjë që duhet kuptuar në Kosovë. Duan lënë për te çdo lloj idealizmi të tjerë. Kjo është situatë emergjente për politikën e jashtme të Kosovës. Edhe një detaj të fundit sa i përket Vjosë Osmanit, lexohet se ndërkombëtarët e duan e mbështesin dhe kanë si pikë kyçe të raportit me Kosovë, siç e citove edhe pak më parë, ndërkohë të brendshmit, qytetarët, vetë politika e brendshme nuk e mbështet, nuk e do. Sa paradoksale është figura e saj brenda në Kosovë në raport me këtë që sapo thash? Ndërkombëtarët mund të duan sa të duan, se thua, por nuk kanë përkthyer në vota. Votat janë ato që vendosin në fund. Prandaj thashë zgjedhjet në Kosovë këta do jenë pro dhe kundër perëndimit në një farë mënyrë. Unë kam përshtypjen që shqiptarët në Kosovë do votojnë për Kurtin, për qëndrimin e tij të fortë ndaj Serbisë, ndaj perëndimit, pavarësisht se në shumë raste është jo logjik ky lloj qëndrimi dhe nuk të nxjerr asnjëkundi. Nuk mendoj se Vjosa Osmani ka një të ardhme politike së shpeti, madje edhe grupimi i saj politik është shkrir, thuajse thelësisht pjesë. Mund të gjendrojë ajo në jetën politike më vonë? Pas mbarimit të mandatit të presidentes, presidente shoh shumë të vështirë, ndoshta mund të ketë një rikthim tek LDK-ja, nga cila ka dal, por në momentin që ajo do mbaroj mandatin vet, se thuash, situata politike në Kosovë mund të ketë zhvilluar në mënyrë të tillë që mund mos kenë nevojë për Vjosa Osmani, si thuash, në këtë rast. Kështu që e shoh të vështirë qendrimin sa në politikën e Kosovës, ajo në një farë mënyrë bërë një lloj vetflimi për të mbajtur gjallë marrëdhëniet e Kosovës me Perëndimin, flioi të ardhmen e saj politike, por është ende herët, thua duhet parë zgjedhje dhe duhet parë sëmos pas mbarimit të mandatit, sepse ndoshta Kurti mund mos marrë prapë një fitore aq të madhe sa shmori, mund të duhet të ketë një koalicion dhe kur ke koalicion do të bësh kompromise në fund fundit. Edhe ju faleminderit. Është kënaqësi.